me këtë pikë të rendit ditës që të ketë një debat ku secili ka të drejtë të flasë. I lutem zotin Noka, uluni, uluni. Ju lutem. Po, mund të vinit në kohën që filloi seanca dhe të konsumoni çështjet sepse ka një kohë për çdo njërin çështje. Ju lutem uluni, mos flisni nga vendi dhe mos flisni për tjerët. Zoti Berisha nuk ja kanë dhënë fjalën në fakt. Sepse ne i konsumuan çështjet e procedurës. Është detyra juaj që të kujdeseshit më herët për këtë pikë të rendit ditës. Ju lutem, zoti Noka. Zoti Berisha, ju lutem uluni, kjo nuk është çështje për procedurë. Ju lutem respektoni të gjithë kolegët, ka një debat për 4 orësh, ju nuk gëzoni asnjë të drejtë më shumë për të marrë fjalën kohë pa kohë. Do të flisni kur t'ju vijë rava në kohën që është parashikuar edhe për juve. Ju lutem, uluni. Ju lutem. Zoti Berisha, ju lutem lironi foltoren. Lironi foltoren. Vijoj me listën e diskutantëve. Ju lutem koleg, ju lutem koleg, të mbani qetësi në sallë, zoti Berisha të ulet. Zoti Berisha, ju lutem lironi foltoren. Zoti Berisha, ky kuvend ka grupe parlamentare, ka edhe krer grupesh parlamentare që i përfaqësojnë deputetët. Zoti Bushati e ka...